E mirë rikthyer për të nisur një bisedë shumë interesante me dy të ftuarat për ditën e sotme. Ato në fakt si shumë pak kush ndoshta në Shqipëri kanë zgjedhur që në vend profesionit të tyre të bëjnë atë që kanë dëshirë dhe pasion. Nuk është profesioni parësor apo për cilin kanë studiuar, po kanë vendosur që të bëjnë atë që duan, të ndjekin aventurat apo ëndrat e tyre. Janë dy blogere. Në fakt në Shqipëri ka pushtuar gjithashtu trendi i blogut si në gjithë botën. Po nuk e dim se sa fitimprurës janë blogjet në Shqipëri, blogjet që shqiptarët ndërtojnë. Ato janë të fushave të ndryshme, njëra është blogere udhëtimesh, ndërsa tjetra blogere ushqimeve vegane. Kanë ndjekës të caktuar me numra diferenca të ndryshme, sigurisht nga njëra tjetra, dhe secila do sjell perceptimin e saj për blogjet që kanë ndërtuar dhe për fitimet që kanë prej tyre, kanë pasion apo profesion. Mirëserdhët goca, Delinda Muçollari dhe Ueida Ahmeti. Ndjekim një klip si fillim prezantues për të dyja gocat edhe për fenomenin e blogut në Shqipëri dhe rikthehemi për t'i njohur më shumë atë. Të gjesh një profesion që të motivon dhe nga ana tjetër të përmbush të gjitha nevojat, jo vetëm që nuk është e lehtë, por ka ndryshuar nga brezi në brez me kalimin e viteve. Kohë më parë ishte pa imagjinueshme që mund të fitoje para duke publikuar foto ose video, ndërsa tashmë jo vetëm që është e mundur, por është një nga profesionet më të gjuajtura dhe më të dëshiruara nga të rinjtë e sotëm. Në kohët e sotme kushdo ka mundësi të ndajë me ndjekësit dhe me miqt këshilla për tu veshur, ushqyer, kuruar, udhëtuar e të tjera. E me pak aftësi të mira marketuese dhe menaxhimi është e mundur që fal pëlqimeve, komenteve dhe klikimeve, të fitosh mjaftueshëm para. Madje janë të shumtë rastet e të rinjve dhe adoleshentve që janë bërë milioner në mbar botën dhe fal influencës së tyre në rrjetet sociale, ata po ngrejnë pasuri marramëndse dhe po sigurojnë mjaftueshëm famë. Rrjetet sociale shpesh shërbejnë si një trampolin mjaft e mirë për të promovuar pasione të ndryshme dhe pse jo për t'i shndërruar ato në profesione apo burime të ardhurash. Edhe në Shqipëri ekzistojnë të rinj të cilët kanë zgjedhur që pasionet e tyre t'i kthejnë në mënyrë jetese, gjithashtu në punë apo një blog të mirë fillt. I tillë është dhe rasti i Delinda Muçollarit, e cila edhe pse është diplomuar për gazetari, në fakt ka zgjedhur që aventurat e saj t'i shndërrojë në një mënyrë për të fituar para, pikërisht përmes udhëtimit, duke lënë shumë çka dhe duke eksploruar botën, për ta ndarë atë më pas me ndjekës të ndryshëm në Instagram dhe në rrjetet sociale. Pikërisht 4 vite më parë, në maj të 2015-s, Delinda vendosi të ndiqte rrugën e saj të ëndrave, duke zgjedhur anijet për të shëtitur botën, duke filluar punë në një kroçer, ku i dha vetes mundësinë për të njohur kultura të reja, njerëz të rinj dhe vende nga më të bukura dhe interesante. Sot, ajo jo vetëm nuk është ndalur dhe numëron 36 vende të ndryshme që ka vizituar nëpër botë, por ka krijuar edhe vlogun e saj në YouTube, fal të cilit sugjeron vende dhe destinacione nga gjithë bota që shqiptarët duhet i vizitojnë të paktën një herë në jetën e tyre. Duke e konsideruar anije një ishull të lëvizshëm, që e dorëzon Delindën drejt sfidës të së panjohurës, si një travel vlogger tashmë e konfirmuar, Delinda do të vijojë të eksplorojë botën edhe më tej. E megjithatë, ka edhe të rinj të tjerë të cilët blogjet e tyre i ndërtojnë vetëm për pasion dhe për të përcjellë tek të tjerët motivim dhe këshilla, pa përfituar shumë klikime apo të ardhura të shumta. I tillë është rasti i Ueida Ahmetit, vajza me natyrë rebele e cila gjithë dëshurinë dhe pjesën e ëmbël të saj ja dedikon ushqimit vegan. Gjithçka nisi kur Ueida vendosi të kthehet vegetariane, me qëllimin për të sjellë një frymë të re në Shqipëri mbi gatimin Eat Free, fal të cilit mund të mbrojmë shëndetin tonë dhe resurset natyrore. E bëri Ueidën që para një viti të krijonte blogun e saj me emrin Meat Free Vegan, ku ajo publikon në ato që gatuan në variantin plant-based, pra gatim me bazë bimore, pa yndyrna shtazore dhe vezë, si dhe ku për 7 receta tradicionale, duke i shndërruar ato në receta krejtësisht bimore. Pasioni për gatimin dhe për të qenit vegan e bën Ueidën të mos heqë dorë nga blogu i saj, edhe pse të interesuarit apo ndjekësit e saj, nuk janë aq të shumtë sa ajo të fitoj të ardhura, kjo për shkak dhe të fushës që ajo ka zgjedhur që ta shndërrojë në blog. Goca, njëra na çoi ke ushqimi, tjetra te udhëtimi. Të dyja janë shumë interesante, por të dyja kanë feedbacke të ndryshme. E nisim me Delindën. Ti vendose para 4 vitesh të udhëtosh dhe të ndjekësh aventurat e tua, po pa harxhuar para, përkundrazi. Si është jeta jote si një blogere udhëtimesh dhe tashmë si një travel blogger?
E vërtet, gjithçka filloi 4 vite më parë. Nuk e dija se si do ecja, çfarë do bëja me jetën time, me karrierën apo profesionin, nëse do kthehesha një gazetare apo në një fushë tjetër, por që dita ditës si mëson gjëra të reja dhe merr shembuj, qoftë nga mishët tu në Shqipëri, qoftë edhe jashtë, unë vazhdimisht shoh modelet apo trendet që janë jashtë, edhe sot e gjej veten si një travel vlogger, po shumë komode të jem për mua në këtë pozicion. Sepse i përshtatet edhe i bashkangjitet gjithë profesionit tim të së tashmës, që është turizmi edhe agjencia turistike për cilën punoj. Në fakt, vlogu ishte një ideja ime personale, që kam dashur të kryoj që vitin e kaluar, por që pa tjetër duhet një staf që ti të ndërtosh atë, duhet dikush që të ndjek pas, një fotograf, një videograf, një regjizor, dikush që bën editimin në postproduksion. Është një staf shumë i madh që unë vetë e kisha të pamundur ta realizoj apo ti paguaja gjithë këta persona. Kështu që thash, ok, ja propozova shefit tim, edhe ra dakord që ti ishte pjesë e agjencisë, edhe pjesë e marketingut që ne bëjmë për agjencinë. Por që doja patjetër të filloj një gjë të re, që unë kisha nevojë ta gjoja më parë vetë, dhe thash pse jo të mos jem unë ajo që e bëj, të sugjeroj destinacione që shqiptarët e kanë të lehtë për të vizituar, edhe mund, me disa këshilla të vogla mund të vizitojnë edhe më lirë se sa zakonisht. Ti ke vizituar deri tashmë 36 vende të botës apo jo? Po. Nuk harxhon para, por përveç se i shijon, çfarë tjetër fiton? Është e pamundur të mos shpenzosh për shef, patjetër kudo ku shkon, do bësh diçka. Por ama ti shpenzon shumë pak se sa për shembull njëri prej nesh të vendoste të shkonte. Po, e vërtet. Në 3 vitet e para ishte pjesë e punës ime me kraçer, ndërsa edhe tani përpiqem ti organizoj minimalisht 4 apo 5 udhëtime jashtë vendit në vit, që janë pjesë e punës ime dhe kryesisht paguhen nga të tjerët. Kështu unë i shijoj, patjetër bëj edhe pjesën e punës, dhe ndërkohë i shfrytëzoj edhe për blogun tim të Instagramit apo edhe për vlogun që kemi tashmë në kanalin në YouTube. Por që unë shpenzoj pak, të them të drejtë. Po blogut të sjell të ardhurat mirë fillta si blog, sigurisht që kjo është në funksion të ti, sepse ti aty i poston dhe i ndan me ndjekësit e tu. Por të ardhurat nga ato që vin nga klikimet, për ato që përmendëm që në botë ndoshta kanë bërë edhe njerëz milioner. Në fakt, për momentin Instagrami është thjesht rruga për të shkuar në YouTube, me postimin e linqeve të ndryshme, të herpasershme, me storyt që ti poston është thjesht kanali dera që ti hap YouTube-in. Për momentin, për mua të paktën ka vetëm këtë funksion. Po. Ndërkohë Ueda ka një vit që e ka hapur blogun e saj apo jo? Pak a shumë. Si vendose, duke ditur që ti në fakt ke zgjedhur një fushë që përfshin një numër të kufizuar, le të themi, ndjekësish, sepse janë të pakët njerëzit vegan edhe që ju intereson dhe ta ndjekin. Si e morë këtë iniciativë për të hapur një blog, duke rezikuar, le të themi? Po, sa është tjetër që udhëtimet edhe rezik shumë i bukur, domethënë që e mora përsipër. Kjo filloi nga vetja normale. Unë isha në fillim vegetariane. Pastaj isha shumë interesuar për të ditur sa më shumë rreth kësajt. Do me thënë që njerëzit e quajnë tendencë, por që është quhet mënyrë jetese, për mendimin tim, jo tendencë. Dhe duke marrë frymëzim nga të huajt, sidomos nga anglezët, nga blogerët anglezë, hapa një blog modest, nuk them që është një blog, ka shumë punë për të bërë taj blog, por e hapa me shumë dëshirë dhe më pas mendova që ta bashkangjit në Instagram, sepse blogu nuk është shumë i dëgjuar këtu. Në Shqipëri. Si, po, për ta klikuar. Kote fundit, kote fundit, po kthehet në trend. Po kthehet. Kështu që më shumë në Instagram, njerëzit, edhe mundohem të informoj migatimin plant-based, bimor. Pa. Në Instagram. Ka ndryshim, duke qënë se tashmë ka kaluar një vit. A është rritur feedbacku dhe numri i ndjekësve? Po, është sepse unë e pash pak faqen tënde dhe të Instagramit. Nuk është se hynte të ato faqet me mira ndjekës. Jo, a të mërzit kjo gjë të bënd të ta vesh në dilemë vazhdimin e kësaj gjë? Po, sepse tu ndoshta në Shqipëri njerëzit janë pak të, nuk janë shumë të lirshëm, ndoshta edhe vërtet më ndjekin, po nuk më japin feedback. Raste të caktuara më japin feedback. Ka njerëz që janë vegan, ka njerëz që janë përgjithë tranzicioni. Ka njerëz që thjesht janë kurioz rreth kësaj. Ka shumë tipe njerëzish aty që më ndjekin, jo patjetër ata që janë vegan, por që jo të gjithë më japin feedback, më shumë japin veganët feedback normal që më pyesin për këshilla,
për, sepse jo të gjithë veganët do thotë që dinë të gatuajnë, po sigurisht. Nuk është se, por ti gatuan vetë recetat e tua, të gjitha vetë. I të frit dhe i hedh aty, apo jo i poston dhe i ndan me ndjekësit. Po, të gjitha vetë i bëj, domethënë. Është thjesht pasion. Për momentin ti s'ke asnjë përfitim dhe ndoshta nuk e shef si profesion, apo jo. Unë dua ta bëj profesion. Është vështirë në Shqipëri? Është vështirë, po jo e pamundur. Nuk ka gjë të pamundur, sepse do vi dhe në Shqipëri, koha e plant-based apo. Njerëzit kanë filluar janë ndërgjegjësuar. Por janë ndërgjegjësuar sepse normalisht një gjë kur ndjesh mirë, pse jo? Po cila mendoni që është pjesa më e vështire të qenit një blogere në Shqipëri gjithmonë, sepse ndryshon realiteti, ne e thamë. Në fakt është një punë që ti duhet ta kryesh në kohë të plotë. Është full time job. Vetëm kështu mund të marrësh. Prandaj ti ke zgjedhur që të lësh gazetarinë për momentin dhe të bësh blogere. Po. Vetëm për këtë. Duhet ta bësh gjatë gjithë kohës dhe ti përkushtohesh maksimalisht. Sepse duhet të ndjekësh gjatë gjithë kohës trendet e momentit, çdo updateim të rrjeteve sociale, duhet të jesh ti një ndër të parat që ta aplikosh në rrjetin tënd social, qoftë Facebook apo Instagram. Dhe nëse mendon që ta bësh krahas një punë tjetër, është pak e vështirë, do të jesh gjithmonë mbrapa. Rrjetet sociale sidomos kërkojnë një updateim të herpasershëm, minimalisht 3 poste në ditë, në 3 orare caktuara. Këshilla që vi nga blogerat e huaj janë dikush poston në 6 të mëngjesit. Mendon që është orari i përshtatshëm kur njerëzit zgjohen, shkojnë në punë dhe para Instagrami se të nisen në statistikën, thotë ku faqa jote vizitohet më shumë, orari më të ndjerë, më të klikuar. Statistika. Varet nga popujt, në fakt. Çdo popull ka në ritmin e vetë jetës. Të vështirë të qenit një blogere e mirëfillt, që fiton të ardhura dhe... Sepse këtu blogere janë 2-3-4 që janë shumë të njohur, edhe të tjerë kemi kështu... Po pse mendoni që ato janë bërë kaq të njohura, apo ata? Sepse nga që kanë vite në fushën e televizionit, kanë ka më shumë marketing. Media më të njohur. Media, normale media. Media, kanë shumë vite, normalisht që janë më të dëgjuar, do më thënë se... Pra kjo mendoni po, që është, ajo. Jo se ju se bëni punën mirë. Tek ne janë fashion bloggerat, ata që janë më të njohur, sepse është një produkt që shet më shumë. Pa tjetër vajzat për ditë duan të veshin diçka të re dhe i ndjekin me ëndje fashion bloggerat. Por, për të hapur një blog të ri, qoftë fashion apo një fushë tjetër, gjithmonë duhet të jesh original në atë që bën. Ky është gabimi i disa prej të rinjve, diletantëve, po them, që përpiqen të kopjojnë dikë tjetër. Jo, duhet të gjesh një gjë që ti di ta bësh më mirë se të tjerët, një stil tënd, një veçori tënd. Ja, unë jam shumë originale dhe kur vjen puna, dhe kur vjen puna nuk sepse është dhe kjo puna e postproduksionit. Unë nuk kam asnjëri të bën të gjitha vetë. Dhe është shumë e lodhshme. Fillim fillova duke shpjeguar dhe recetat, por vetë nuk mundesh me një dorë të gatuash dhe të bështirë. Po si i gjyron ato recetat, jam kurioze. është shumë e vështirë. Po si, vërtet me një dorë mban kamerë, me një dorë gatuan? Po, Pa, dalin mjaftueshëm cilësore ato nuk? Nuk dalin shumë cilësore, ama njerëzit thonë po, vazhdo, hidhe receta, se na ke ndihmuar, kupton, megjithëse unë jam pak perfeksioniste dhe them, nuk është shumë e shpjeguar aty, po. Dhe do ishte shumë mirë që unë të merrem edhe me postproduksion, mendoj që do rritesh shumë niveli faqes. Po, ama duhet të rriten pak ato klikimet që të ti jepë ty mundësia pastaj për të ardhurat. Mendoj që janë të lidhura, janë të krijosh stafin tënd. Janë binom të dyja. Po. Ndërkohë ti ke punuar në Kroçer, apo jo? Tashmë je vendosur në Tiranë. Mendon që do rinisësh prap punën në Kroçer? Në Kroçer jo. Ti je gjithmonë në vazhdoj të vizitoj edhe të po, sigurisht. Para dy javësh vizitova një anije tjetër në Korfuz, në ishullin grek, dhe jam në kontakt të vazhdueshëm për shkak të punës sime, sepse ajo që prezantoj unë në vlogjet e mia, janë patjetër destinacione të reja për të vizituar në muaj të caktuar, më të rekomanduarat, aty ku edhe moti shkon është në favorin tënd, por edhe një anije re që i prezantoj shqiptarët me risit që sjell kjo anije. Dhe janë anije në fakt që unë i kam vizituar vetë, nuk është se kam dëgjuar apo lexuar për to. Dy të parat që kam zgjedhur të prezantoj në vlog, janë dy anije që i kam vizituar vitin e kaluar, dhe vendosa që tashmë me fillimin e blogut t'i prezantoj aty. Video që vjen në javën në vijim, është një vlog i realizuar totalisht brenda një anije kroçere, ku është akoma me qarë se si është kjo anije, kjo lloj pushimi, çfarë mund të bëjë njerëzit aty. Pse vendoset të merresh edhe me vlog? Nëse ne thamë që blogu tashmë është një trend që po shqiptarët po e klikojnë, po mësohen ta merren përveç rrjeteve të tjera sociale.
Po vlogu, është akoma më i panjohur në Shqipëri. Blogu, armët e veta të fuqishme, ka foton, imazhin pra dhe shkrimin. Ndërkohë që unë doja të bëja diçka më tepër, sepse për të bërë udhëtime ti ke nevojë për video, për më shumë se sa një foto, për të parë me të vërtet realitetin në 360 gradë të një destinacioni apo të një anije. Pra ndaj vendosa që ta bëja më të plot, të vija veti shkelja këto destinacione, apo këto anije dhe ti prezantoja me video para njerëzve. Dhe mendoj që videot ndoshta kanë edhe më shumë klikime akoma, se sa thjesht një foto apo një shkrim. Kanë më tepër, në fakt e bëjnë shikuesin të angazhohet më tepër, sepse ti duhet të qëndrosh 6 apo 7 minuta para ekranit, telefonit apo kompjuterit ku ti sheh YouTube, edhe të shohësh deri në fund se çfarë janë këto sugjerime, ndërsa imazhin thjesht e sheh në një sekondë dhe vazhdon. Por mendoj që për udhëtime të paktën për profilin që unë mbuloj, videoja është shumë e përshtatshme. Sigurisht, udhëtimet. Për t'i njohur njerëzit më shumë. Jo se është më pak e përshtatshme, varet nga profili patjetër. Gatimin, sigurisht, po, është ajo pamundësia që tham. Çfarë këshille do ju jepni njerëzve që kanë dëshirë të bëhen blogerë në Shqipëri e që s'din gatë anisin për ta hapur një blog të tillë, për ta ndërtuar? Cili është çelësi i durimit për të bërë një bloger i suksesshëm? E para, shihni shumë tutorials, kudo në YouTube, unë e kam bërë këtë dhe përpishem që t'i ndjek, normalisht trende ndryshojnë shumë shpejt dhe duhet t'jesh shumë shpejt në ritëm që t'i ndjekësh, dhe gjeni pa tjetër një ide originale t'uajën, që të godisni me njëherë. Dhe përdicoje një sa më shumë, apo jo? Qëndroni aty dhe bëjnë një full time job, sepse ndryshe nuk të merë një feedbackun e duhur. Po t'i Ejda, si një person që edhe s'ka ecur fort mirë kjo pjesa, e pa, ke pasur më të vështirë? Jam pozitive, sepse ndërkohë kam shumë plane si të... Më thëmë, planet të shpejta, dhe prandaj po bëj dhe një kurs menaxhim biznesit, sepse dua, normalisht nuk dua ta le aty, jo, po normale. Unë mendoj që ajo duhet nisi tek vetja e gjithsecilit, të pyesi veten çfarë i pëlqen, të gjej pasionin, nëse nuk e ka pasion, më mirë mos ta hapi fare, sepse si çdo punë, si çdo gjë që bën njeriu, ka momente ulje ngritje, kështu që duhet po patë pasion dhe kur ke një që nuk të ecën aty kudo, po patë atë pasionin e vazhdon. Por nëse është diçka që ti e ke më shumë hobi se pasion, ngel aty pastaj mendoj. Pra nëse pasion, do atë që bën, sigurisht që doja dalësh apo jo. Pasion, domethënë pasioni edhe informacioni duhet patjetër në fushën që do të hapi blog. Mua më vjen mirë që ti nuk dorëzohesh, edhe pse e ke pak më të vështirë se këta blogerët e tjerë. Aty është akoma më e bukur, them, më të vështirë. Jo, ashtu është në fakt, se ti sfidon brenda teje. Ka tjetër bloger vegan në Shqipëri apo je vetëm? Janë disa, por më shumë kanë hobi, më shumë e bëjnë, domethënë, në kurse, më rrallë. Shumë pak janë, se i njoh, se kemi grupin vegan që flasin Instagram. Edhe shikojmë nga njëra tjetra, por që unë dua ta bëj dhe ta ngrej nivelin, ta bëj dhe punë base. Pra ju të dyja e keni të vendosur me sa shoh që blogun e shihni një profesion. Unë uroj shumë që t'ju shkoj sa më mbar të keni sukses edhe të bëheni pse jo inshallah si ato milionerët që pam tek inserti në përbot. Na sillni dhe ne atë sukses në Shqipëri. Ju falenderoj që ishit sot goca. Faleminderit juve. Rikthehemi pas pak për të mbyllur me pjesën e fundit të programit.